Shkalla e lartë e analfabetizmit në arsimin bazë është përgjësi e zinxhirit edukativ. Mësues prindër nxënës. Të dhënat e testimit të fundit të bërë nga Agjencia Kombëtare e Provimeve do t'i shërbejnë Ministrisë së Arsimit për të parë nëse reformat në këtë sektor kanë qenë apo jo efektive. Ka një shkak që shpeshherë mësuesit nuk dinë ta japin dhe ta menaxhojnë dhe ta monitorojnë si duhen orën e mësimit. Ndoshta nga padia, ndoshta nga vështirësitë që kanë pasur në studimet e tyre. Nuk kam qëllim që të heqim mësues, po edhe një herë me dije këtë, po kemi qëllim të orientojmë mësuesin si të ndihmojmë dhe nëse realisht ky mësues nuk arrin dot ta bëj këtë detyrë, atëherë edhe ju, edhe ne, edhe prindrit nuk mund ta lejojmë dot që të jetë pjesë reale e këtij procesi. Por koalicionin për arsimimin e fëmijëve arsyet e këtij niveli të dobët të nxënjes së dijeve janë nga mbingarkesa e kurrikulave deri në kushtet e vështira në shkolla. Kurrikula që mund të jetë tepër e mbingarkuar e një lëndë mësimore, mësuesit sa të kualifikuar janë, nxënësit sot studiojnë, zhvillojnë orët e mësimit me turne. Shkollat janë të mbipopulluara. Ka shkolla në vende të ndryshme ose në rrethe të ndryshme të Shqipërisë apo dhe në zonat malore të cilat nuk kanë kushtet e përshtatshme për zhvillimin e mësimit. Prindrit fajsojnë arsimtarët dhe emërimet e tyre, me arsyetimin se në shkolla mësuesit kanë një metodologji të dobët në mësimdhënie. Problemi është tek trajnimi i arsimtarëve. Janë futë me njohje, unë kam qenë edhe vetë arsimtare, drejtor shkolle e tjera. Përpara ne që nga klasa e 4 bënim provimet dhe nuk të falte mësuesi në atë kohë. Të tjerë prindër duket se kanë të pamundur të kufizojnë kohën që fëmijët kalojnë në internet. Faj prindve kjo është ilin në celular, kush ka ilet celularin dorë dhe në këtu, dhe nuk përqëndrojnë kur në përleximet librave si shka qenë më përpara. Vlerësimi bërë nga Agjencia Kombëtare e Provimeve për klasat e 3-ta dhe të 5-ta evidenton se ka një rënje të ndjeshme të përkushtimit dhe kohës që shfrytëzohet për studim. Nëse vite më parë nxënësit e arsimit bazë kalonin rreth 4 orë përpara librave, në anketë shumica e të vegjëlve janë përgjigjur se kalojnë vetëm 2 orë, duke u marrë me mësimet dhe detyrat e shtëpisë.